Popullsia e vendit prej 34-sh është në 3 rënës, por popullsia në moshë pune, nga 15 deri në 64 vjeç, është duke u tkurur me ritme të shpejta. Sipas të dhënave të Instat, më janar të këtij viti, popullsia e përgjithshme e vendit pësoi rënje me 1.1% në raport me vitin e kaluar. Ndërsa popullsia në moshë pune pësoi rënje me 1.8%, popullsia në moshë pune u reduktua me rreth 101.000 persona në krahasim me vitin 2019 para pandemisë. Aktualisht popullsia në moshë pune është 1.864.000 persona nga 1.974.207 në vitin 2019. Ose 101.000 më pak, rënjen më të fortë që jeta ketë grupmosha 20 deri 24 vjeç, me shumë se 17% nga viti 2019. Rënjen e këtë grupmosh reflektohen emigracioni i lartë i të rinjve jashtë vendit. Më tej rënje të madhe ka pasur popullsia në moshën 15 deri në 19 vjeç, kur në vitin 2023 numërohen 35.000 persona më pak se në vitin 2001. Popullsia në moshë pune ka pasur rënje për të gjitha grupmoshat, deri në 59 vjeç, përveç se 35 deri në 39 vjeç. Ku kishte rritje me 7.1% në krahasim me 1 janar në vitin e kaluar. Projeksionet e popullsisë tregojnë se popullsia në moshë pune do të bjerë me ritme më të shpejta se sa popullsia e përgjithshme në pothuajse të gjitha qarqet. Tirana është qarku i vetëm në të cilën parashikohet rritje konsiderueshme në forcën potenciale të punës.